Breza të tërë të familjes Shala nga fshati Vuçak i Drenasit kaluan jetën këtu, pavarësisht vështirësive. Kryefamiljari Bajram Shala tregon jetën këtu të familjes së tij dikur 40 anëtarëshe. O jetë vallahi me gjonje me jena morë bagjyshi jem a kon zingjin i madh për gjonje. Kur a hi partizani, afër 4, 400 copa gjonj ka pos dhen, dhi, lopë, kual, 20 copa kual i marrke i çojke n'atë bjeshkë, kur vike vakti me, me fshi, me kual fshishëm, grunin, mullarin midis, hajt, mashallah, Gati një muj ditë bëjshëm. Herë na kon 40 rob një shpi. Zotin e shpisë e kom pas Xhafer Limoni, i zoti i shpisë ma i madhi. A kon njeri i meçëm. Bagjyshin e kom zatet shumë, i kom bo hizmet shumë. Bagjyshi. Bagjyshi u ka të morën djemve, gjashtë djem i ka pas. Njëna kanë vra, Kur a hi socializmi, kur liftojke Shaban Polluzha, ka nërnu me bo kallamojt, po kur s'pun s'ka pas, tonë një ndek, sikur po që e bo që shka ka lojë që në shonë e hu, para s'munje. Të pjetë to me dhene, dhive, love. Bo kallamojt e pasul. Dy vjetë e kom pas babën Ademit, në Tërdevc. Tërdevc. Aty në kam mësu. Tash u qelë në grëfë, e natën në zokën e vëteri atje, gjashtë në kom. Ja dy vojza, katër pesë djem, gjashtë. E bom lutje u kthyem klena me në grafc. Oh. Çfarë mësuesi u kon baba Ademi? Ai. Atëherë ka kallzu që kom pas mixhën e me se ke bënë selam Xhaferit, me shifra u marshin vesh. I djegën, pe që po ai. Prekozi, Pekos të Ahmet Delisë, mos e kanë nalë pushkën, edhe përpara. Bajrami ishte vetëm tetëvjeçar kur kishte filluar t'i bëhej krah familjes, fillimisht si bari. Bobës, po, vallai kur i kom bo 8 vjet unë, me gjonjë më shku, 30 copë, 40 lopë, të birve. Se s'kish kush me ru, moshit u shkepen, i marrë kishin Angari, jo në Deçan, jo atje, ka më shkepen. E unë i ri me 30 copa lopë, me ru, me prun, me ngez, me, me lëshue, babën e kum ngue, babë. Po. Nona, a ka hjek shumë? Nona, nona a konë mongje, bacit e kena pas. Shoqen e mixhës, tash e u dajtë me nona, tash e murë, që atë bacillake. Po. A ka hek shumë nona? Jo, sot, kanë pas pasuri për me mu bo gjore mirë. Kanë pas. Kanë pas. Vallahi, i ri më kanë martu. So? 16 vjetë. Pse kaq herët? E, po, Kishin qef me, me martue, tri. Kishin qef, none, babe, familja, aty. Me mësit, baca? A? Me mësit, a? Po, me mësit. Me mësit. Kush ke sebeb? Sebeb e kum pas një kameroma për Llazice. Aja konë burg me bagjyshin tem. Burg e patën marrë, tash ai burri i fort, burri. Ai me njoftë Ramdoca, me orë të, të Ramdoca, se Ramdoca ko zagion, edhe ky zagion me shku atje, me bo nejë, me bo llafe, që është lidhja miqësisë. E unë në Pedrëllu se kum pas. E bash doja, doja ka pas ato që ma nxjerrin nusën. Po më ka dekë që 20 vjetë, më ka lënë. 35 vera Bajrami kishte lënë familjen dhe ishte nisur në Slloveni për të punuar dhe për të siguruar një jetë më të mirë. Jo rroka mjeshtri se në Maribor kum nejt 35 vera. Pare kum marrë, tuk kum shtu pasuni. A i ke marrë me veti atje? Jo. Jam kon kallabllak, kum pas nënë e babe. Veti 30 vlla jam kon atje. 35 vjet ke nejt? Kum, kum nejt verës, dimnit visha te shpia. Ah. Edhe ka herë të kështu. Po. Se ku qëta që A kishe qef bac me marrë nusen atje me veti ku shkojshe? Nuk ka konë koha bre. Na vike shtirë mas pari. Tash vonja ka nise. Edhe përpara, koha jam me krejt i kanë marrë, kurrë s'e ka marrë nusen atje. Në gratë që ko shumë i kum gjoft, ata tonë janë dekë. Bac, e a thojke nusja pse po më len vetë, po shkon atje a najse? Vallahi, aja a dekë veç ju. Ja, unë e kum pas pare të madhe, po thojke veç të shko shpia për, për para. Ma zalla me shma unë dinarin. Kur që jesë s'kum pas, dhe gjepa, up, up, up. Ja. A keni pas mosmarrëveshje me grun najherë? Me grun, a keni pas mosmarrëveshje mu idhnu a diçka? Po s'ka rënë më në më dhe më. Vallahi, ja. Kur isha, risha ja 7 ditë. Qashtu se atje më ke puna. Sllovenët më kanë djerë se vëllaun e vet. Këtë farë më një metë, më një metë. Morator më i fort, pak ka pos atje, se hini në gjak. Çka mon men pej Sllovenisë atje që ka ke konë zdi sa vjet? Naj rast, diçka interesant. Është zotin interesant dhe që më ka dhe sukur më po e vlo. Ja djallë. Kum po në derim halo, shka janë, e vështë gati janë dek. Në orë këtu më kanë marrë djallin, këtu. Atje e kom djallin me, me familje, të mojnë. Atje e kanë punësu, atje është një farë, si për mundi veç hymje dolje në asfalt a bazë. Hymje dolje ko me, me, me përcjell. Oh. Tani masi që vendose mu kthy në Kosovë këtë, mas 35 verave? Po. Që, me çka je marrë? Këtu mo ka pak, jo një djalë qaj, ka ka dalë dikul. Aja mo tepër marakli, merret me gjo. Pa thot kë, qysh pa thot kë, thot për po vallaj me me dy rroga me me unë Gjermani se nuk shkoj. E ka punë të rrezik këtu me, me gjoa. Qëtash, para dy muj dite e kanë pru nja pesë copa, pe Gjermanie gjo. Skeneroja ka pru. Për me rritë qyshtorit, qumështin. Ai tregon edhe për periudhën e luftës në këtë fshat. Ofenzivën e parë nuk ju punë këto, të parën. E erdha për dimën mëzuni, tash e mo. Qysh në bravo, tu a kon shtabi i herë të ushtrisë. O, veç Allahi na ka fsu, po. Bash prum, e në gova, Treqakit, me kajt, me kajt. Ty i kështë në Berishë, tash i diku shkum, mu së hu atje, atje janë ku ushtria, nuk, nuk mëshin me, fort me hi atje në Birë, në Berishë. Me hik, për ky po për gjithë, për gjithë bol, këna hik. Gjithë. Allahu e ka fuqinë e madhe veç. Gjithë me heki. Allahu e në ru fort edhe. Edhe me ia hakin e që kësë, e kufshin me njerë se çfarë armësh, unë më kosë ori titës, çfarë armësh ka pas Serbia, veç kush a kosë ora e din. Po nuk ju në tre meqë. Që në gykë la përiki, që në gykë la përiki, në asfalt. Kanë luftu e janë ru sa kanë mujtë. Këtu e kanë pas, se në padrum o krejt, e kanë pas henë e ushtrise. A këtu e keni strehu që kanë ju? A? Këtu e keni strehu që kanë, a? Po, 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 po. Këtu gjyshin ka pas mille, ka pas krejt materialin e ushtrisë. Që tash luftën e fundit? Luftën e fundit, te a krye. Te qera o nota. A, a e në ardhë të më kontrollu në e shkit? O i, po e në do në tash i krejt, kja ko krejt, me bira e shpune të rue. Krejt po këra, ja këna mshel, të rua nena. Atje në bashë, në ratë ku kem, Rova, krejt rova ku kje për, ky për fshati. Me bunkera. Me. Ti gjatë luftës ku ke nejt? Gjatë luftës ku nejt, kur i morë prej Maribori, dimër më zuli këtu, të qësalje në sjellë dikur e po që në përzunë, shku në Berishë atje, bjeshkë. Jënë konë gati gjysa e Drenicës, o, të strehu. Pas më në farumërë, me s'muru ka pak e me ike, ushtria leftojshine, ushtria që në hiq, o që këja. Mas lufte bacë me çka je marrë? Mas lufte janë nisa tash, mu lodha një mo, i ko dhetë vjetë se ku më prek mo. Sa dhe në për, kush po i këson, një, që Edhe ti je marrë me bujqësi, a? A? Edhe ti je marrë me bujqësi, a? Po. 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 Ta djoli e kopi. Mu bujdore. Pavarësisht problemeve të shumta, sipas Bajramit, koha e rinisë së tij ishte shumë më e mirë se kjo e sotmja. Pasha Zotin, tash po shoh në këta t'ritë. Shka që dëgoja me unë? Po një lezetllak nuk ka. Dashni nuk ka sa duhet, këta t'ritë po. Po jo, jo. Mos më të bue, në aksham pe një grosë që ishim me lu kapuqas, a kena pas kullën, a ko një farë lezetllaki, a ko një dashuni, shumë e mirë, shumë e bukur. Për kohën e vjetra, po. qysh, qysh kështë të thonë, ka pas natë që s'ka pas musafirë. Po marakle një konë babagjyshi jeme, me gjallorte, në pritje, në përcjellje, ka bo vaki natën. Ditën e vjetër, pejuni janë dalë pej këtu se me shku tek të në hudut Shqipërisë e m'u kthye, veç me rru me hongër kashore bukë. Babagjyshi kur dyert mshelë nuk i ka, tek të në dhetë, natës, 12, a jo më dothë. Pa thret dikush së ku këtu të dyert, e vanuen atë t'ja qeli dyert. Ka bo vaki, ka në elektrine, bola të moja moj men, Ka një metër bike burë. Burë, hafizallah, me thaja. Të boj dore, të boj drunë, po këtë bjeshka, drunë boll ka pos. Kur a hi treni, e kanë prese, a ku bjeshka e mollë. Lisat atëherë, veç e praptojshin, vublis e thotë, roblimi, a gjokja ku një metër e gjysë, goca bëjke që kaq, bu këllëmojnë, ba, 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 ba. Jetesa e vështirë në Kosovë po bën që shumë të rinj të lënë vendin e tyre për një jetë më të mirë në shtetet evropiane. Mirëpo, Bajrami ka një mesazh për ta. Ju kështu na thonë, ma të mira janë 400 evra qitushit, se që pa thë 2.000, 3.000 atje. Veni jotë, me kojtë për këtë ven. Të pishe, që s'jek duraj, ai keqi i juri që nisi me na mytë krejt. Kush? Shëlli, shumë. Për që tukë. Këtu, shka ka ujna që mos nështë, jo në Kosovë. 35 verë s'kum po ujë Sllovenia që është ti ja të shnosh sytja, gojnja, diçka. Këtu, ku të qysh? Ka të qysh? Shkova te Lilloni që atje pisha pa hi një farë, një farë veni, a shka ko aty, isha me dërëb, shku me po. Sa është kef tash ti, a e merr Grillan, a e merr... Sa shka ko bre, që aty dësha mirë, sa është një ujë që sytë t'i shlysh. Unë edhe shkova i pse shasi bubi një unë në shkollë aty. Jo, jo, sa hapi sytë hapi. Ka të nishë. A pa do në klokot.